أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم Falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fejnë e vërtet dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Xhamati i nderuar, ne dje e paralajmëruam që sot e në vim do të vazhdojmë të trajtojmë biografinë, jetën e njërit prej pejgamberëve të Allahut, të cilin Zoti në Kur'an e përmendi tërësisht jetën dhe në detaje ngjarjen e tij. Sureja Yusuf është prej sureve që pejgamberi alayhis salam i zbritin tërësi. Komplet si sure, dikundi 12 faqe, dhe komplet i zbriti pejgamberi alayhis salam për një herë. Dhe në këtë sure përmendet pejgamberi Yusuf dhe babai i tij Jakubi alayhi salam, që të dy pejgamber. Dhe Jakubi ishte biri Ishakut alayhi salam, e Ishaku biri i Ibrahimit alayhi salam. Do thot katër gjenerata bab e bir duke qenë pejgamber të Allahut. Në fillimin e kësaj sure, Allahu Gjeleshanuhu e përmend ngjarjen e Jakubit a.s. dhe Jusufit. Muhamedi on sallallahu a.s. nuk kishte njohuri të më parshme mbi pejgambert për pos atë që e lajmëronte Allahu Gjeleshanuhu. Kur Zoti i qojte shpalje pejgamberit a.s. i tregon të diçka në lidhje me çështjen e të mshëftës, atë që ka kalu, atë që do të ndodhe, të gjitha këto ja tregon të Allahu Gjeleshanhu. Dhe Muhamedi a.s. asgjë nuk e ka ditë para prakisht. Dhe thot gjitha informatët, gjitha lajmët që i ka marë për nga Miri a.s. i ka marë prej Allahu Gjeleshanhu. Dhe Muhamedi a.s. thuhet në një transmetim në një verzion historik se hebrejt e pyetën Muhamedit a.s. se çka din ai për Jakubin a.s. dhe Jusufin a.s. dhe se ku kanë qenë ata. Muhamedi a.s. nuk kishte njohuri dhe priti t'i vijë shpallje. Dhe Allahu Gjeleshanuhu në këtë moment ja shpalli surën Yusuf, e cila në tërsi i zbriti Muhamedit a.s. Thuat se kjo sure ka zbritur 3 vjetë para se të boje hijret Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Në fillimin e kësaj sure, Zoti thot do të tregojmë ty tregimin më të bukur. Pra Allahu Gjeleshanuhu thot se do t'a tregojmë ty tregimin më të bukur, ahsenul kasas, ngjarjen më të bukur. Dhe këtu pse është quajtur ngjarja më e bukur? Sepse tregohet për gjithësi sfidat që mundet njeriu të kalon në jetën e vet,
Na bën me dije se njeriu ka të mira, po i ndodhin edhe të këqia. Po pastaj përsëri vin të mirët. Do thot në jetë na mëson që jo gjithçka është vetëm mirë. Nuk ka në dynjë vetëm të mira. Po nga ana tjetër na bën me dije se edhe nuk janë gjitha të këqia. Do thot në jetë njeriu i ndodhin edhe gjëra të mira, po edhe gjërat këqia. Do njëherë në bas gjërave të këqia, do vije e mira. Do njëherë në bas të mirave, vine e keqja. Ne duhet të dorëzohemi caktimit të Allahut. Ne nuk kemi të drejt të ankohemi ndaj Allahu Gjeleshanuhu, pse Zoti neve na ka qunë do një sprovë. Por, duhet vetëm të falenderojmë Allahun, edhe të bëjmë sabër për atë që në ka godit, sepse pas asaj do të vinë ditë e mira. Çdo errësirë, pa marrë parasysh se sa mund të jese nata e errët, pa marrë parasysh se sa mund të jese nata e trishtueshme, përsëri do të lindje dielli. Do thotë nuk jetë përgjithmonë nata. Dhe në jetë mund të na ndodhin errësira të ndryshme, por në fund gjithmonë do të dalë një dritë prej Allahu Xheleshanu që do të ndryqoje jetën tënde. Dhe pse tjetër kjo sure të quhet Ahsanul Qasas, tregimi më i bukur, ngjarja më e bukur, nga shkaku se gjithë ata njerëz të cilët përfshihen në këtë skenë të jetës së Jusufit alayhiselam, të cilët i bën ndonjë gabim Jusufit alayhiselam, në fund u pendun. Në fund dolën pishman për atë gabimin që e kanë bën. Prandaj edhe është tregimi më i bukur, sepse e ka një fund të lumtur. Siç thon bota perëndimore, happy ending. Një fund i lumtur, një fund i mirë, një fund i këndshëm. Edhe në këtë tregim të gjithë i ranë pishmonë se çka kanë bënë. Ishin vëllezërit e Jusufit a.s. një herë që gabuan ndaj vëllezërit vetë, duke e hedhë në pusin, në bunarë, dhe në fund u penduan dhe kërkuan falje. Ishte gruaja e udhëhecit, e cila deshi të ta sfidoje Jusufin a.s. dhe shkaku i saj përfundoi në burg. Po në fund edhe ajo u pendu. Ishin gratë në qytetin e Egjiptit, të cilat u bën pjesë që ta çojnë Jusufin a.s. ka burgi, dhe përsëri edhe ata në fund u penduan dhe e treguan vërtetën se si ka qenë ngjarja e Jusufit a.s. Dhe ishte shoku i burgit, i cili po ashtu u pendu. Dhe kur dolë prej burgut, hini në punë shtetërore. Edhe këtu shohëm një fund të bukur, një fund të mirë. Në thotë gjithmonë njerëzit të cilët kanë gabu një jetën e vetë, po u kanë pendu dhe i kanë ra pishmon se çka kanë bo një jetë, Allahu Gjeleshanuhu a ka bo të akien fundin e mirë. Dhe fundi maj mirë o gjemat, kur ne japim shpirë si muslimanë. Kjo është fundi më i mirë që mund ta kemi ne si musliman. Që ta kemi deri në momentin e fundit imanin, që deri në çastet e fundit jetës të jemi si musliman. Dhe Allahu Xheleshanuhu tyne besimtarve ua mundson që momentet e fundit ta shprehin edhe shahadetin. Ja u mundson që shpirtin ta japin me shahadet dhe me iman. E kush del prej kësaj bote me shahadet dhe me iman, fekat faz. Ai e ka arritur fitoren e vërtet. Ai ka fitu me të vërtet. Ndërsa ai njeri i cili nuk jetoj me islam këtë dynja dhe nuk jo mundësu fundit a kese me islam me shahadet dhe dol prej kësaj bote pa iman, ai është në humbje të vërtet. Ai e ka humb edhe këtë botë, po e ka humb edhe ahiretin. Allahu na rujt prej fundit keq. Allahu na e boft mundshme të gjithë si musliman ta kemi fundin e mirë.
Dhe kjo është në pika shkurta arsyeja pse Allahu Xheleshanuhu e quajti jetën dhe ngjarjen e Jusufit alayhiselam si ngjarja më e bukur. Dhe ne inshallah taala sot dhe në të ardhmen në disa ligjërata do të trajtojmë këtë ngjarje të bukur. Pse Allahu Xheleshanuhu e përshkruajti në detaje jetën e Jusufit alayhiselam. Dhe kjo sure ju shpall vetë pejgamberit ton alayhiselam 3 vjet para se ta boje hijretin. Ndërsa 3 vjet para hijretit ishte edhe miraxhi i pejgamberit alayhiselam. Arsyeja pse e mora Allahu Xheleshanuhu Muhammedin alayhiselam në miraxh ishte ta qetësoje shpirtnisht dhe t'i tregoje mrekullitë e Zotit nga shkaku se në atë vjet pejgamberi alayhiselam ishte shumë i mërzitur. E shumë i mërzitët, aq mërzit madhe, sa që atë vit e quajtën Amul Huzni, viti i mërzis, viti i piklimit. E pse u quajt ki vit, viti i piklimit? Ishin tre shkaqe, tre ndodhi të mdoja që e bon Muhammedin a.s. të piklohet, të mërzitët, dhe njerëzit e quajtën viti i mërzis i piklimit, se u mërzit për nga mirë ale islam. Arsyeja e parë ishte vdekja e Hatijës radiallahu anha, gruaja e parë e për nga mirë ale islam. Pa jo nuk ishte vetëm bashkëshorte e shpis me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pa jo ishte një përkrahse e fuqishme e Muhammedit ale islam. Ajo ishte një përkrahse e fuqishme e jetës shoqërore. Ajo ishte një kontribuese e madhe në ndihmë ndaj fukarave. Ajo ishte një besimtare e mirë e cila e jepte pasuninë vetë në shërbim të dinit Allahut. Ajo e kishte vendosur pasuninë sepse ishte prej grave më pasanike në Mekë. Dhe e kishte vendosur pasuninë e saj në shërbim të fesë, në shërbim të dinit Islam. Dhe u mundofte me pasunin e saj ta ngreje dinin e Allahut, ta përkrahe Muhammedin a.s. Prandaj Muhammedi a.s. kur i vdish kjo grua Hatijja radiallahu anha u mërzit shumë. Dhe nuk shkoj shumë një periudhe gjatë, thuhet dikundi dimuj ndërmjet i vdish edhe mingja i vet Ebu Talib. Edhe Ebu Talibi vdish i cili ishte minç që si pas varianteve historike ai nuk e pranoi islamin. Dhe në momentin e fundit, kur erdhë në shtratin e vdekjes, shkoj për nga Mirion a.s. që edhe në atë momentin e fundit të thire në islam. Për nga Mirion a.s. kur kishte dikushi i momentet e fundit, shkoj të taboje zjarët, që të thire mund shputoje, që mës shkoj edhe një ropi Allahut në gjehnem. Po kur shkoj aty në dhomë e gjet edhe Ebu Gjehlin, Ebu Lehebin dhe tjerë prej kurejshve, pabesimtar, mushrik të cilët kishin shku aty, sepse ishin lidhje familjare. Dhe Muhammedi a.s. tha, o mingja jem, tha thuje shahadetin që të mundëm tha unë të të ndihmojnë botën tjetër. Pra ata që e kanë thonë shahadetin, do të kien mundësi ta gëzojnë shefatin e pejgamberit alayhiselam. Do të kien nafakën ta gëzojnë ndërmjetësimin dhe ndihmën e Muhamedit alayhiselam. Por ata që kanë vdek pa iman, ata që kanë vdek pa fe, aty ne s'mund t'ju ndihmoje kërkush. Le ta largoje prej mendje dikush se mund të vdese si pabesimtar e në botën tjetër shkojë në xhennet. Ama valla unë kam pas shumë shok të mirë. A i di be sa pun të mira i ka bo, a i di sa fugaroj i ka ndimu, ama shka është, nuk e pranon islamin. A i botën tjetër kur gja nuk i ndihmon nëse s'ka iman. Sa doje në jese njeri mirë, sa doje në boje kontribute për shoqnin, nëse a i person nuk ka thonë shahadet, nuk ka hin dinin islam, nuk ka sen që mund të shpëtoje.
Po edhe bab me e pas, edhe nan me e pas, edhe vla me e pas, sa dush t'i thuj, se ki dhe jesë në gjenet, Allahu nuk e shpëton. Prandaj, ne duhet kujdesemi që njerëzive t'ja u prezentojmë islamin. Njerëzit t'i thirim në islam, sa ka shpirt, se si t'vdese, sa dush t'i thuj ki ka qenë musliman, ka bo që ketë, ka bo qatë, nëse aj si ka bo, sa dush t'i lavdoja, Allahu e një ma mirë. Allahu e din ma mirë se çka ka boaj. Dhe pejgamberi alayhiselam duke nxit Ebu Talibin, që ta thotë shahadetin, ka ana tjetër ishin edhe Ebu Xehli, Ebu Lehebi dhe mushrikët tjerë dhe i thoshin, o Ebu Talib, mos të të mashtroje ki një pjot momentin e fundit dhe të vdesh në fejnë e ti. Po thot vdis në fejnë e babalarve tonë, ashtu si kanë kontë parët tonë, që ashtu vdis edhe ti. Ka një nënë Muhammedi a.s. u mundofte që a thote islamin, që ajta thote shahadetin, ata ka ona qetër i thoshin, mos e thuj shahadetin, po të vdes, të vdesish në fen e të partëve dhe babalarve. Dhe Ebu Talibi nuk e pranoj islamin. Tha, o, nip, tha, unë tha, të vdes, tha, në fen e babës dhe prindve dhe familjes të eme. Dhe vdish pavesim të argjëmat. Pra, nuk e ndihmon askandin prej ardhja. Dhe kjo ishte arsye e dytë pse ki vit u quajt viti i pikëllimit. Dhe arsye e tretë pse ki vit u quajt viti i mërzisë i pikëllimit ishte se Muhamedi a.s. shkoi në qytetin Taif që t'i thire njerëzit në islam. Po ato ishin më beter se Mekelit, më të këqij se Mekelit. Dhe i nxorën fëmijët që Muhamedin alayhiselam ta gjujnë me gurë. Edhe Muhamedi alayhiselam doli mërzit prej këtij qytetit, i përgjakët, edhe shkoi në Melaqe i tha: "O Muhammed, nëse ti tha dëshiron që të boje dua Melaqa, që ta shkatrojë këtë vend, tha vetëm bën dua, Allahu tha ka ta shkatrojë." Po çka tha Muhamedi alayhiselam? Jo, tha, se unë tha shpresoj se dhe dale dikush prej këti vendit që dhe bëhet musliman. Dhe për këtë arsye, u qujt ky vit viti i mërzis, pra vdekja Atijës, vdekja Ebu Talibit dhe refuzimi i Taifit. Dhe Allahu Gjeleshanun që këtë vit ja shpalli surën Jusuf. Pse? Se dhe tek Jusufi a.s. kishte do ngjarje të ngjajshme me ngjarjen e Muhamedit a.s. Prej tyne ishte çështja e vëllezërve. Muhamedi alayhis salam kishte probleme me minxhallarët e vet. Dhe u mërzitte pse familja e vet Kurejsh, pse minxhallarët nuk bëhen musliman. Allahu xhaleshanu ja shpalli surën Yusuf. Ti thot mërzitesh pse minxhallarët kundërshtojnë. Shife pejgamberin Yusuf, atë jo minxhallarët, vllaznit e vet ja bën sherrin. Ty minxhallarët dojnë të ta bëjnë sherrin Yusufit alayhis salam. Jënë vlasni që do në gjabën shërri. Po ashtu, ishte edhe qështja gjematin dërum intrigave. Intrigat të cilët ja bojshin Muhamedit a.s. në Mekë. Vazhdimisht në Mekë u mundofshin që Muhamedin a.s. o ta rahën, o ta vrasën, o ta përzan prej aty, do të t'i bën shërë. Allahu Gjeleshanhu i tregoj Muhamedit a.s. se nëse ty njerëzit e huj që si kje kur gjak dojnë të të bëjnë shërë, shife Jusufin a.s. të cilit i bojshin shërë halamat keqë se ti, i bojshin shërë se qaj shërë e qëj Jusufin a.s. në burg. Pra nëse ti kje heka, edhe për nga mërë tjerë kanë hek. Nëse ti kje probleme, edhe për nga mërë tjerë kanë pas probleme. Por dije se fundi është i këndshëm. Jusufi a.s. i pat problemet me vllaznit e vet, pat problem me udhëhecin e asaj kohe, sa që përfundoi në burg, po pastaj xhemat dol edhe u bë ministri i financave të Egjiptit. U bë ministër që kujdesej për ekonominë e Egjiptit. Pra prej burgut u bë ministër pastaj. Pra erdhi fitoria. Dhe me këtë i bën mysh dhe Muhamedit a.s. se ti sot kje probleme, ama dhe për ty do vje fitoria.
Ti sot brengosësh për Mekën pse s'bohet musliman, ama shumë shpejt dhe vje dita që këta kanë bohen musliman, e ti kjetë hinsh triumfus dhe qlirus i Mekës dhe Mekja ka të kthehet në besimtar musliman, dhe në Mekë ka të falet namazi, në Mekë ka të fkatët e zani. Dhe prej asaj dite kur Muhamedi a.s. në muaj Ramazan e qliroj Mekën, prej asaj dite e deri në ditë sodit, në Mekë falet namazi dhe thirët e zani. Që në bën me dije gjemat, se ne do njëherë mund të mendojmë se janë të ardhë ditë këqija, po pas ditëve të këqija, Allahu ka bëhë të vinë ditë mira. Ne sot mund mërzitemi se kemi probleme, po pas aty në problemeve dhe vinë ditë e shlirimit dhe ditë e të mirave. Inshallah Allahu Teala, ne e bëhë të mundshme, ne të jemi durimtarë. Ne të jemi prej atyne të cilët do të durojmë, si që bëni durim Jusufi a.s. Jusufi a.s. si 12 vjeqarë, fmi i vogël, u hodhë nga vlaznit e vetë në bunarë, që ta zhdukin atë. Po ai bëni sabër. 12 vjeqarë gjematë, para mendoj një fmi të sodit që e kemi ndoshta edhe në dikush në familjen e vetë një 12 vjeqarë. Në qatë mosh e hodhën në pus vlaznit e vetë, po ai bëni sabër. Hini si rop, u bo rop, e shiten si rop ato që ka e gjetën bunar, e morën dhe e shiten. Boni sabër. Pastaj e morë e bleti një person që ishte në administrat të lartë të Egjiptit. E morë si rop të shpia. Po Jusufi a.s. pasi ishte shumë i bukur, gruaja e këti udhecit, deshit i boje intrig. Po ai boni sabër. Dhe në fund gjemati ndërshëm, kur dol prej kësaj gjendje përfundoi në burg, edhe në burg boni sabër. E kur dol u bë ministër. Po pse u bë ministër, nuk i hipi mendje madhësia. Nuk u bë mendje madh, thotë tash unë jam bë dikush, tash jam bë unë në shtet shumë nalt, e tash unë çka do bëj. Jo xhamati ndarshëm, edhe në këtë gjendje boni durim, edhe ai jipte sadaka dhe ndihmoi të nevojtarët, ndihmoi të fukarat. Se do njëherë gjemat sprova e pasunis është ma e randë se sprova e fukarallokit. Një prej sahabve tha, ne tha u sprovu me fukarallok dhe bonëm tha sabër. Po thët pas taj thët erdhëm në kamje, erdhëm në pasuni. Po thët kur u bom pasët, thët nuk mundëm bëjmë sabër. E gjemat do njëherë njeriu ka mundësi të bëje sabër kur o fukara, ama kur bëjt zotni e humbën sabrin. Kur bëhet zotni, kur bëhet me pare, atëherë nuk ka sabër, edhe fillon ta kapë mendimasia. Allahu na e bëft mundshme që ne si musliman të mësojmë nga jeta e Jusufit a.s. dhe siç duroi ai, edhe ne të durojmë në problemet e jetës që mund të na godasin. Allahu na forcoft. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.